Mbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga studio Adria Sport. Sot kemi zgjedhur të flasim për basketbollin. Në fakt të gjitha mediat mbar botës kanë folur për basketbollin gjatë këtyre ditëve të fundit, për vetë faktin se është ndarë nga jeta në mënyrë tragjike një legjendë e basketbollit, jo vetëm amerikan, por e basketbollit botëror, siç është Kobe Bryant, i cili humbi jetën tragjikisht pak ditë më parë, por ne do të ndalemi tek basketbollin tonë këtu në Shqipëri. Do të flasim për Kupën e Shqipërisë, e turinë deritanishme të kampionatit, por edhe pjesën e mbetur të ti. Ndërkohë, gjithashtu në një pjesë të këtij emisioni do të prekim edhe pak përgatitjet deritanishme për Kupën e Shqipërisë për skuadrën e Teutës. Këtu në studio kam të ftuar sot për të folur dhe për të hedhur dritë rreth këtyre temave trajnerin e skuadrës së Teutës, zotin Nikola Milatović. Mirëmbrëma dhe mirëserdhën në studion tonë. Kapiteni i skuadrës së Teutës Kristi Gorea dhe një prej lojtarëve më të rëndësishëm të kësaj skuadre, siç është lojtari nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mitch Pelissier. Mirëmbrëma gjithë dhe mirë se ju kam këtu në studion tim. Kris, e jemi detyruar për shkak të gjuhës që të bëjmë edhe pak atë le të themi përkthimin në shqip. Pyetja e parë takon trajnerit të skuadrës së Teutës, zotit Milatović. Si e ka parë shortin në këtë vështrim e tij, shortin e Kupës së Shqipërisë, përballemi me vllaznin, ndërkohë që çifti tjetër është Goga Basket Tirana. What did you think of the cup drawing, our game versus Vllaznia and Tirana matching up against Goga? But how I think this is for last four teams stay, this is Teuta, Goga, Vllaznia and Tirana. My team is have very very hard travel. Is have very good teams for rival for semifinal Vllaznia. For us very dangerous match, but I think ambition and Teuta and my this is of course this is trophy and cups. How and win easy and hard. I don't know, but I think this is in my team and win. For second semifinal, this is Goga Basket big favorite. I think and play this is and Tuesday and final and Goga and Teut. Katër ekipet gjysmë finaliste mendoj se ishin këto që dolën, domethënë këto kisha parashikuar, Teutën, Vllaznin, Gogën dhe Tiranën. Për sa i përket ndeshjes tonë dhe rrugëtimit tonë drejt finales, kemi përballë një kundërshtar mjaft të vështirë si Vllaznia, që është një ekip i përgatitur, thot. Por besoj se me përgatitje dhe ambicien që ka ekipi im, do të arrijmë të dalim në finale dhe të triumfojmë. Nuk e dia do të jetë thjesht apo e vështirë, thot, por kam një besim që do t'ja dalim. Ndërsa për sa i përket gjysmë finales tjetër, mendoj se ekipi Goga Basket është favorit dhe besoj se me ata do të na bëjë të përballemi në finale. Por në këtë vështrimin tuaj, Kris, shorti, më mirë të kishin Vllaznin tashmë apo një prej të dy skuadrave të tjera dhe të... Atëre... Të ishe le të themi, pavarësisht se nuk ka kaluar akoma të Uta, por për një finale të mundshme le të themi. Normalisht që ndeshja përballë Vllaznis është ndeshje e vështirë, por edhe kundërshtarët e tjerë nuk janë as pak të lehtë. Ndoshta Tirana në letër është një kundërshtar pak më i lehtë, por gjithsesi në ndeshje tege nuk ka favorit, domethënë sepse varet si qëllon ekipi, mund të kesh një ditë shumë të keqe dhe të dalë edhe një ekip tjetër në finale. Kështu që të dalësh finale dhe të triumfosh, me këtë do të luash rëndësi ka të fitosh, do me thënë, dhe pak rëndësi kanë që ose del me Tiranën, me Vllaznin, apo me Gogën, kështu që ne thjesht pritëm shortën, do me thënë, që të përgatitemi për kundërshtarën dhe të bëm yzmetin, si me thënë. Kam një pyetje për Mitch, si fillimisht do doja një opinion ose rreth Kobe Bryant, si mori vesh këtë lajm të kopshëm, le të themi. What did you think when you heard about the death of Kobe? When I first heard, I was pretty shocked. I didn't believe it at first, but then as the news started to get confirmed, it was kind of shocking. I know a lot of people in the basketball community, and especially in America, looked up to him, especially people my age. So we kind of viewed him as a superhero in a way, where we didn't think he would
ever die in a sense. So it was very shocking and heartbreaking. So my thoughts go out to his family and everyone else affected, but it was pretty shocking. Thot që në fillim kur mora vesh domethën lajmin e parë që për vdekjen e tij ishte I shokuar dhe nuk mund ta besoja. Edhe më pas domethën kur erdhën dhe konfirmimet domethën për këtë lajm isha mjaft I shokuar dhe I mërzitur sepse gjithë mosha ime domethën kemi pas si idhull Kobin edhe ai ka pas një efekt jo vetëm në përbot, po veçanërisht në Amerikë në vendin tonë edhe ne e konsiderojmë si një farë superheroj, domethënë edhe nuk mendonim kurrë që një lojtar se ai mund të vdiste, domethënë edhe akoma jemi të shokuar, edhe mendimet tona shkojnë për familjen e tij edhe për të gjithë afërmit e tij. Niko, si po përgatitet skuadra në kuadër të ndeshjes së radhës për ballë vllaznisë, e cila do të luhet me datë 3 në Tiranë në Pallatin e Sportit Fethiye Borova? How is the team getting ready for the game versus Vllaznia that's going to be played on the 3rd? The team is ready in this moment in maximum. I think before, not impossible playing Vllaznia. I think this is in federation and respect how everything and where is FIBA doing. This is respect and tabella. How in tabella this is I think play which in Tirana, maybe in Partizani. But how in here everything impossible, I'm ready for this. I'm before and say this is a country who is everything impossible. I everything in practice try doing how impossible play in Vllaznia and Goga same who is in rival for us. What important for me and my teams is maximum is ready. Player who is have problem for injury, Griff Rame and Chris Gorea, this is easy can come back doing this is for teams. I think this is moment I'm really, really happy how my team is ready for this is cups. Mendoj se ekipi është I gatshëm në maksimum, domethënë në fillim nuk mendoja se ishte e mundur që do të përballeshim ndaj Vllaznisë, sepse edhe sipas informacioneve të parë që erdhi nga federata shorti, domethënë takimet do të bëheshin sipas renditjes së kampionatit, por duke qenë se në Shqipëri gjithmonë federata bën ndryshime të paparashikueshme, ndodhi që të luanim me Vllaznin, po për ekipin ton pak rëndësi ka se me kë luajmë, sepse jemi të përgatitur për gjitha ekipet, domethënë edhe ekipi është në gatishmëri maksimale, duke qenë se edhe dy lojtarët që kemi pas të dëmtuar, Griffin Rame dhe Kristi Gorea, janë futur në mënyrë të vazhdueshme në graduale në stërvitjet e ekipit, dhe mendoj se jemi gati për këtë përballje. Ju e personalisht krejt jeni gati për sfidën me Vllaznin? Nga ana fizike, le të themi kontingjenti fizik dhe I... Le të themi që nga dëmtimi, do më thënë, ajo përshtatja ka ardhur në mënyrë graduale dhe mendoj se tani jem shumë afër, do më thënë, 100% që do më thënë. Thjesht detajet vogla fizike, do më thënë, por besoj se me kalimin e kohës do të jem gati, do më thënë, për ndeshjen dhe për vazhdimin e kampionatit. Në këndvështrimi tuaj si është kjo skuadër e këtij viti në raport me një vit më parë? Një vit më parë jemi ose skuadrat e Utës më saktë është kampione në fuqi e Kupës së Shqipërisë apo jo? Po. Jemi është skuadrat e Utës sërish pretendente kryesore për ta mbajtur sërish në durës këtë trofe të rëndësishëm. Po, mendoj se po, domethënë në fazën e parë kemi treguar që kemi qenë ekipi më I mirë, domethënë në Shqipëri dhe kjo të regon që ekipi është pretendent për gjitha trofet, do më thënë, në krahasim me vitin e kaluar ekipi si vjetë është më kompakt, ka një frym më të mirë grupi, është më I disiplinuar dhe këto, do më thënë, njapin edhe rezultate në fush, do më thënë. Në kampionat kemi pasur një ecuri më të mirë se sa vjetë, edhe pse vjetë ndoshtë mund kemi pasur lojtarë edhe më të mirë se si vjetë, por rëndësi në radhë parë ka fryma e grupit edhe se si kombinojmë me njëri tjetërin dhe për këtë gjë si vjet jam shumë I kënaqur, domethënë që ekipi është I mbledhur edhe mendojmë për njëri tjetrin. Kris, në le të themi Pallati I Sportit në këndvështrimin tim të mbushet sa herë që skuadrat e Utës kanë ndeshje. Ndryshe ndodh me stadiumin Nikodovana.
Pra, këta tifozë, sepse janë paka shumë të njëjtë tifozë, janë sportdashës, të cilin ndjekin edhe Teutën në futboll, edhe Teutën në basketboll. Shoqë që këtu është i mbushur pallati i sportit në çdo ndeshje, madje edhe në ndeshjet që kemi në transfer një pjesë e mirë tyre, të cilët kanë edhe mundësi qoftë edhe financiare ose mundësi edhe fizike ata arrin të ta ndjekin skuadrën. Është fakt që skuadra është embledhur, le të themi, është skuadrë që një skuadër pretendente për gjatë këtyre viteve të fundit, se një investim vërtet kolosal në të gjitha drejtimet, jo vetëm drejtimet financiare, drejtimet menaxhimit të skuadrës, mënyrës së përzgjedhjeve të lojtarëve. Domethënë, këta shikojnë që këtu derdhet vërtet djersë dhe prandaj vin apo po kjo domethënë është diçka pozitive në radhë parë, sepse pa diskutim, në vitet e para. Pa qëllime të ngrihta si pyetje. Në vitet e para nuk ka pasur domethënë dhe kaq tifoz, por duke qenë se gradualisht ekipi jon ka ardhur në rritje, duke ardhur rezultat, normalisht që edhe tifozët do të vinë domethënë nga futbolli, do të vinë në basketboll. Shumë raste ka tifoz që kërkojnë që mos i bëjmë ndeshje në një ditë që të arrin të ndjekin të dyja, por kjo nuk është në varësitë tonë, është në varësitë federatave ndryshme dhe nuk kemi çfarë të bëjmë për këtë domethënë, por që kjo është diçka pozitive që shumë njerëz lejnë ndeshjen në futboll për të ardhur të shikojnë basketbollin domethënë, edhe është diçka mjaft e mirë për basketbollin që ka pasur një rritje shumë të madhe këto vite të fundit në qytet dhe shpresojmë të vazhdojë me këtë ritëm domethënë. Ta bëjmë basketbollin sport parë në Durrës. Në fakt është sport i parë për momentin, edhe për vetë faktin se në krahun tjetër është edhe një skuadër, le të themi, është Goga Basket, e cila e bën një rivalitet edhe më të fortë, një derbi të vërtetë këtu në Durrës që nuk kishte më herët, nuk ka ekzistuar. Ndryshe në Tiranë, ku ishte Tirana Partizani, apo Tirana Dinamo, Dinamo Partizani, edhe skuadrat të cilat luanin nëpërmjet njëra tjetrës, dhe ishte basketbolli ka qenë kryefjalë në kryeqytet. Tashmë është zhvendosur në Durrës për fat të mirë, sepse ka dy skuadra vërtet cilësore, pretendente për të dy këto trofe, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Por, një pyetje që më vjen natyrshëm pasi prekim edhe temën e tifozve, fakti që këto gjysmë finale do të zhvillohen në kryeqytet e penalizon, le të themi, Teutën? Deri diku e penalizon, po jo për shkak të finaleve që zhvillohen në Tiranë, sepse Tirana nuk është shumë larg domethënë nga Durrësi, edhe kush ka mundësi edhe dëshirë. Po nuk është një lloj sikur të jemi edhe në po problemi më i madh qëndron në faktin që gjysmë finale bëhet ditë hënë, edhe ditë hënë njerëzit janë punë. Edhe kjo, do me thënë, nuk e kuptoj këtë vendim të federatës, sepse në fillim fare, gjysë në finalit ishin ditën e premte dhe të shtunë, që ditë premte dhe të shtunë ka më shumë njërës. Atëherë, kur e zhvillon aktivitetet sportive që të kenë mundësi edhe njërës e të kanë vjetë? Ka më shumë mundësi që palit të imbushet, por nuk e kuptoj këtë vendim dhe nuk kemi marrë një serim nga federata për këtë punë. Por gjithsesi ne do bëjmë, do me thënë, ato manifestimet tona që të arrim të mbushim pallatin e sportit me sa të kemi mundësi, do me thënë që na japin dhe një shtys tjetër tifozët që na ndihmojnë të arrim suksesin tonë të rallës. Ne faktikisht edhe nëpërmjet televizionit Adrianet ju bëjmë thirrje të gjithë tifozëve të skuadrës së Teutës që të rendin dhe drejt kryeqytetit për ta ndjekur dhe mbështetur skuadrën e tyre të zemrës. Ndërkohë njëta pyetje vlen edhe për trajnerin e skuadrës, pasi ai mban peshën kryesore së bashku me lojtarëve. Ç'nie ky vendim i federatës në mënyrë të papritur, në mënyrë si një rufer i qetë hapur erdhi. Juve thatë pak më parë që ndeshjet përcaktohen nëpërmjet renditjes së kampionatit, ndeshjet e Kupës së Shqipërisë, ndërkohë që e kundërta ka ndodhur me federatën këtë radhë. What do you think of the federation's decision to make a drawing for the semifinals and not have the semifinals according to the standings? I say before, I think it's not impossible doing what you're doing. This is every time you have Holland FIBA, this is have rules, respect and tabella for this is in years. Why this is cups Holland play, not Holland before. Before cups play, this is everything and teams who is in country, but this is a moment how a little time is here for this is and here, every time respect and tabella. Why this is search, I don't know, really don't know. So që nuk e kuptoj do me thënë këto vedim të federatës, sepse në gjithmonë do me thënë është bërë si pas klasifikimit, edhe në vendet e FIBA-s do me thënë bërë si pas klasifikimit, sidomos
në vendet ku ka pak ekipe, do më thënë që marim pjesë edhe për të mos humbur kohë me shorte, para përcaktojme si pas klasifikimit, do më thënë. But not surprise. Por nuk është surprizë, do më thënë. I don't know, I don't understand what you hear. I play in Vlaznia match, go in court, start in five American players. Por nuk më bën çudi, do më thënë, ky vendim, sepse unë vi në një ndeshje kundrejt Vlaznis edhe shoh për që përball ekipi kundërshtar vën 5 vjetar të huaj, domethënë. I don't know what you interest in the Albanian basketball. Nuk e kuptoj ku është interesi për basketbollin shqiptar. Shkev rules. Ka rregulla. 2-3 maximum stranger and player who isn't play. Maksimumi 2-3 lojtar të huaj duhet të jenë fush, domethënë gjithë kohës. Here is have rules who is I never look. Por këtu ka rregulla që unë s'i kam parë në asnjë vend tjetër. Impossible player not is have finish and contract and player specifically and here. Everything in teams and Goga and Vlaznia change and roster 10 times. I don't know who isn't play for this is and me and Vlaznia. Three coach change and 10-15 players second teams and play. Same in Goga. I don't understand, is have rules. Nuk e kuptoj edhe situatën me kontrata, sepse këtu ekipet çdo muaj ndrojnë nga 2-3 lojtarë, Shkodra ka ndru 2-3 trajnerë, Goga ka ndru po ashtu trajnerë, lojtarë, disa herë dhe sa herë përbahemi, do më thënë, luajmë kundër një ekipi tjetër, do më thënë, nuk është për njëti ekip. Po si? I really not understand. I doing everything in season, half season, 5-6 months, and my teams I not like and change and player. If this isn't here, this is moment is who is have money shop 2-3 players I what I doing this is stupid and move nuk e kuptoj me të vërtet do të thon un kam 5-6 muaj me po të njëjtën ekip dhe nuk dua të marr përforcime ndërsa ekipet e tjera çdo 2-3 muaj ndrojnë lojtar do të thon edhe tani në fazën finale investojnë për të marr 2-3 lojtar të tjerë dhe për të bërë atë hape final, do më thëmë, për drejt titull, nuk o kuptoja ka regullat. Regullat besoj se ka, sepse basketbolli ka ekzistuar prej vitesh, po juve si klub, përse nuk e kërkoni llogari federatës, le të themi? You as a club, why don't you ask the federation to do something about this matter? Se kjo është gjashtë logike, që një skuadër që ndryshon skuadrën çdo 2-3 javë, duke marrë lojtarë të tjerë, ose duke gjetur fonde dhe shpenzime, dhe ble lojtarë dhe i sjell aty. Kjo është e pakuptim të letemi. Because this is out of logic to for every 2-3 weeks to change players, find new funds and buy new players. I 6 years in working here. This is Albania. This is for 6 years. Every time things how an Albanian player go up. Why? This is very important. When up go Albanian player, level and basketball Albania go is better. Thot, kam 6 vite që punoj këtu, do me thënë, edhe të 6 këto vite, do me thënë, metoda ime punës është që ka qenë të punohet me lojtarë shqiptarë, sepse po rritën lojtarë shqiptarë, rritë dhe nivelli basketbolit shqiptarë. I is much respect in teams like in Partizani, like in Tirana, who is this is moment not play. I say not is good, not is have stranger. One and two stranger is good, do you know, but is good stranger. Stranger who is go here, who is need and help, good player, not player who is going holiday and here. Unë kam respekt veçantë për ekipe si Partizani dhe Tirana që nuk kanë lojtarë tuaj, do më thënë, edhe luen me shqiptarë. Nuk kam gjë kundra lojtarëve tuaj, do më thënë, mund të marrësh një ose dy lojtarë tuaj që janë shumë të mirë dhe të bëjnë diferencën, do më thënë. Po dhe të marrësh lojtarë tuaj sa për të marrë, do më thënë, lojtarë që vinë këtu sa për të bërë pushimet. Why, this is very important. For me, I not go only for this is and works, for money, how and here, I is much love this is and country, how and before in 6 years and start working here, I give you a heart and here, why this is specifically population is much like me. Yeah, I really doing in hearts, in need and help. I have this big career and my how and player and how and coach. I situation how and go, this is and guilty and my boss, this is a moment, Achille Gorea, who is called me, this is I go in here. How I go in here, I leave it, really, is much love, this is and people, yeah, I need and help, but this is rules,
move who is doing specifically and people I really not understand. Sot që un kam ardhur që para 6 vjetësh këtu me atë mendimin për të ndihmuar sepse un e dua shumë Shqipërinë, domethënë edhe popullin këtu, domethënë I kam shumë për zemër, domethënë edhe prandaj kam ardhur këtu që vi të ndihmoj, domethënë edhe prandaj u përgjigje edhe thirrjes presidentit Arçelik Gorea për të rikthyer edhe për të ndihmuar këtu, domethënë. Por këtu nuk ka rregulla, domethënë që bëjnë luftën në rregull, domethënë. I think not is good move, but I am a stranger in here. I say I'm not feeling is how a stranger, but what I doing? Nuk kam çka të them, domethënë, un jam vetë huaj këtu edhe po nuk ndihem si huaj, domethënë. Kështu që s'di çka të them. I doing seriously my job and dream. I push an Albanian player, this is me very important, this is Albanian player, what you I say, this is my team, it's have first position. I think some guarant how and play this is in first period. 3 wins is have big advantage. I think this have guarant position for before and playoff first. Who is a leader? MVP this is championship Amati. Play and Gorea, play and Agoli, play Pasha. Play, I give you a chance, this is 16 years, is have Pano, do you know, Idi, Elezi, do you know, I have stranger player, but stranger player who is really, really disciplined, who is, give you big, big balls, he give you everything for this is and things, very good guys, good player, this, what you imported for this is harmony, this is player, give you chance, this is stay, Albanian player is better, is better. Unë kam për detyrë domethënë që bëj stërvitjen maksimum domethënë për ditë në stërvitje të shty këto lojtar të japin maksimumin edhe ekipi im është në vend parë për momentin, po në lojtarët kryesor domethënë lojtari kryesor i ekipit për fazën e parë ka qenë Hamati, domethënë kanë luajtur edhe lojtarë si Gorea, Hysen Agolli, Pasha, i kam dhënë mundësinë edhe një 16 vjeçare si proj për të luajtur Eleze, domethënë edhe duke aktivizuar këto lojtar shqiptar, domethënë jep mundësinë domethënë që të rriten edhe të ketë domethënë vazhdimsi dhe basketbolli shqiptar të ketë një farë niveli, domethënë nuk është basketbolli vetëm për lojtarët e huaj. Në fakt është e vërtetë kjo që thotë Niko, por në përgjithësi nuk ndodh vetëm në basketboll, por në të gjitha disiplinat sportive presidentët nuk japin shumë rëndësi, le të themi, janë të rrallë ata presidentë që japin rëndësi mënyrës se si funksionon skuadra ose se si luan skuadra, po janë të përqendruar tek trofet, le të themi. Sa ju vështirëson situatën kjo mënyrë se si sillen presidentët shqiptar? Pra juve deri tani jeni në vend parë, por pak më parë cekët edhe temën që përgjatë pjesës së mbetur të kampionatit ose përgjatë finaleve skuadrat e tjera bëjnë përforcime. This thing doesn't happen only in basketball, but in all disciplines where all the presidents are greedy to win trophies and they don't think a lot about the ongoing of the sport, like using Albanian players, but they think only about winning. And what do you think about your team coming to the playoff time and these other presidents getting new players, strangers, so they can win the trophy? I say this is here everything impossible. I never say this is seguro, yes. You know, this is very important. But what you imported for me, for my teams, I doing is the best my works, doing 2 times and they, I give you as much information, this is new my player. As much individual works, I every time doing step by step, this is my team, instead is better. I know, sometimes Chopin player is good, this is okay, one, not as bad. But every time Chopin player, you look, this is NBA, who is the rich basketball, it have rules, not impossible after this is one period change in player. Why this is have limit and money, if everything is have limit, why this is need egal concurrence, but sometimes not impossible. I say okay, I say what you I think is bad. I not in here doing and politically and basketball, I not like me politic, and here I'm in here for this is and works, go in here, yeah, I doing in my job,
second people doing. I need only this season for basketball what you I think is better. This is what I say only what I think. Not maybe not is good. Maybe it's better every time doing 12, 13 American players, Malaysians, who is more. Do me thënë, është e mundur do me thënë që ekipe të tjera të marrin prap lojtarë do me thënë, por më nuk më intereson shumë ky fakt, unë ndoj vetëm për ekipin tim do me thënë, sepse unë e di që bëj punën time në maksimum duke u stërvitur me këta lojtarë nga dy herë në ditë, duke i bërë stërvitje individuale, duke i kushtuar rëndësi detajeve të kundërshtarit të gjitha gjërave të tjera të rëndësishme. Edhe nuk mendoj domethënë që është e drejtë domethënë që të vazhdohet të investohet me lojtarët e huaj sepse edhe në ligën më të fortë në NBA ka një farë periudhë domethënë që deri kur mund të shkëmbesh lojtar ose ndryshosh lojtar, edhe kjo shërben domethënë për të rritur konkurrencën midis ekipeve domethënë që mos kemi dis nivel disbalancë. Por gjithsesi kjo nuk ka shumë rëndësi, ka njerëz që mund mendojnë se është më mirë me luajt me 13 lojtarë amerikanë dhe malazez ose të çfarë do lloj nacionaliteti tjetër. Kjo është mënyra ime se si e mendoj unë, është e mirë që të zhvillohet basketbolli, por tani se si veprojnë të tjerë nuk mund të them gjë për mënyrën e tyre. Në fakt sporti është universal, nuk një gjuhë, ka të njëjtën gjuhë në të gjitha kontinentet e botës. Miq, sa je përshtatur te Teuta dhe sa i kënaqur je që je pjesë e kësaj skuadre? Jeni në vend të parë deri në këtë moment në kampionat, ndërkohë që keni mbritur në çelëfinalet të Kupës së Shqipërisë. Miq, what do you think of your experience with Teuta so far, about your first place in the standings, about reaching the semifinals and your adaptation time in here? My time at Teuta has been perfect. Just with the club and the coach and my teammates kind of accepting not only me but also the other foreigners. I think we're playing well. We had a great first half of the season, but I think what's good about our team, we're not kind of resting with this little half of the season. We're looking ahead, especially to the semifinals. We have a tough game versus Vosnia, but I think we're confident and we've been preparing well. We know what we can do. It's not going to be easy for sure, but I think we're ready. So. My time with Teuta has been amazing, it's been perfect, so. Do me thënë, gjatë gjithë saj periudën me Teutën ka qenë për mua perfekte, do me thënë, më ka pëlqyer mikpritja e gjithë, do me thënë, edhe duke filluar nga trajnerë, shokët e mi të skuadrës, edhe gjithë tjerët me rallë, se si më kam pritur mua dhe lojtarët e tjerë të huaj. Faza parë është mbyllur me sukses në vendin e parë dhe jam shumë i lumtur për këtë, por gjëja e mirë e ekipit tonë është që nuk rreshtemi së punuari, domethënë, sepse jemi të urritur për më shumë, domethënë, edhe ndeshja e gjysmëfinale është shumë e rëndësishme për ne sepse kemi përballë një kundërshtar të vështirë dhe mendoj se me punën e duhur do t'i arrijmë t'ia dalim edhe do vazhdojmë domethënë me këtë hap edhe në përgjithësi ka qenë një përshtatje shumë e mirë me ekipin. Sa ka njohur basketbollin këtu në Shqipëri dhe cilat janë pritshmëritë e tij për karrierën e tij? What did you know about Albanian basketball before and what are your expectations for your career going forward? I didn't know much about Albanian basketball, just kind of more European basketball, the style of playing, that type of thing. But my expectations is really I'm kind of just looking forward to this cup. I really don't look too much past that. So hopefully we can get a cup victory, but that's kind of all I can say about my expectations moving forward. Me thënë të drejtën nuk njihja shumë basketbolin shqiptar, do me thënë, por basketbolin europian, do me thënë, në përgjithësi kisha idenë që luaj një loj loja tjetër, do më thënë, nga Amerika, do më thënë, ndërsa për sa i përket pritshmërive për karrierën time në vazhdim, pres të filloj, do më thënë, me këtë ndeshje kupe, do më thënë, edhe shpresoj të fitojmë, edhe më pas të marrë hap pas hap, nuk më pëlqen të shoh shumë larg, do më thënë. Kris, ju jeni kapiteni i skuadrës, cili është trofeu më i rëndësishëm, ky kupës së Shqipërisë apo
pretendoni titullin kampion. Vjetë ju shkuat të dyjave dhe në finale, njërën e morët, kurse tjetërin nuk arriti ta mirënit për vetë faktin se u luajt në desha fundi e temi në fushë kundërshtare. Nuk ishe kënjë ndërfaktorët kërësor, për gjithse si basketbolit që tjilë njëri unë betë dhe tjetëri fitohë nuk kamin barazim. Atëherë, të gjithë trofet janë të rëndësishëm, sepse ne futemi në fushë për të fituar, do më thënë, dhe nuk ka një ndeshe që është më pak e rëndësishme sepse se tjetra, dhe ti si konkurent donë gjithmonë që të futesh fushë për të fituar, do më thënë, dhe sa më shumë fitosh, aq më shumë të dalosh si ekipe dhe si emër lojtar, sepse kur fiton gjithçka do thënë, o, kush është ky ekip që i ka dominuar gjithë tjerët, kush kanë qenë këto lojtarë që i kanë mundur, kështu që çdo trofe ka rëndësinë e vet. Por normalisht trofeu që është më i rëndësishëm për mua personalisht edhe për gjithë çunat është trofeu i kampionatit, domethënë. Për mua personalisht sepse nuk e kam fituar akoma një tillë dhe për shkak të rrethanave që kemi ardhur shumë afër këto vitet e fundit dhe nuk kemi qenë vetëm një hap larg dhe nuk ja kemi arritur daljen edhe prandaj është i rëndësishëm, domethënë. Por jo se këto të tjerët janë më pak të rëndësishëm, domethënë. Ne futemi normalisht në fushë për të fituar gjitha, kështu që ky është edhe objektivi si vjet. Kris, në këtë vështrimi tuar, cila prej skuadrave është pretendente për këtë edicion? Po, përveç Nesh... Qoftë për Kupën e Shqipërisë, qoftë edhe për kampionatin. Përveç Nesh, do me thënë, besoj se dy ekipet e tjera konkurente janë Vllaznia dhe Goga. Mendoj se Partizani është këtë fazë dytë është dobësuar pak, duke qenë se dy lojtarë janë larguar, edhe mendoj se është këputur pak nga ajo kaqe, do me thënë, por gjithsesi mendoj se mbetet ekipi rrezikshëm, por kryesore janë Vllaznia dhe Goga, dhe mendoj se do t'jetë një luftë mes ne të trejave deri në fund, do me thënë, mendoj se Goga dhe Vllaznia do të përplasen bashkë në gjysmën finale dhe ato më pas do të përballen me në finale, sepse duke qenë se jemi në vendin e parë, mendoj se do të arrim ta ruajmë këtë vend, sepse kemi një farë distancë nga këto ekipe. Personalisht këtë doni ju në finale? Personel... Do të bëtë më intrigu se normal... këtë pesë ndes që një përbalje me Gogën le temi një në formë akë mare, më të themi në mënyrës për në formë sportive, se nuk... Normalisht... Do të shionë më shumë ty si kapiten? Normalisht që më shumë do të shionë të fitosh në derbi, do me thënë, por... Në këtë këndë vështrim, po temë aspekti sportive, duke qënë dhe nga rrethana që erdhën vjetë dhe normalisht që të marrësh hak në mënyrë sportive për ngjarjet e vjetshme është një kënaqësi më e madhe, domethënë. Por që gjithsesi edhe po u përballem me Vllaznin, është një luftë midis dy qytetesh me traditë dhe ata kanë një tifozëri të zjarrtë dhe pallati i sportit do mbushet si këtu si atje dhe do të krijohet një atmosferë e bukur, kështu që nuk është se ka shumë diferencë, domethënë, sepse finalet gjithmonë janë të bukura dhe sepse kanë rivalitet. Ne po presim me padurim faktikisht se si të luajmë me Vllaznin, si të luajmë edhe me Goga Basket, do të jem pesë ndeshje vërtet spektakolare. Pesë ndeshje si dia, sepse mund të fitojmë 3-0. Po ne themi na fillimi themi pesë ndeshje, pastaj nuk dihet se si shkon. Por nuk je i vetmi që ke humbur kampionatin sezonin e shkuar, edhe Niko gjithashtu i prekur është pjesë e kësaj skeme. He says you're not the only one who lost the championship on the fifth game last year. You were also part of that team last season. What do you think? I know only one. ICF is the best team. Ndi vetëm një gjë që un kam ekipin më të mirë. Is the best guys. Çunat më të mirë. This is club. This is team. I think doing in three trophy. Ky klub, ky ekip edhe këto djem, mendoj se do të arrijnë si të tre trofet. What you doing second team, not is much interesting, I look, I'm ready for this, not easy. Se qa bëjnë ekipet e tjerë nuk ka shumë interes për mua, edhe sepse i kam parë dhe lëvizjet, mendoj se ekipi është gati dhe unë jam gati për çdo gjë. I third match and Monday play in Vllaznia. First match, Gospodino, second match, Croatian coach, third match, Malezes, coach Vujočić. Të hënën Ljue. Not easy is ready for this is every time new, but this is I have very, very good team and my team is ready for everything and everything.
të hënën luaj ndeshën e tretë me Vllazdin, ndeshën e parë kam luajtur kundra Gospodinov, ndeshën e dytë kundra Ivankovic, ndërsa ndeshën e tretë kundra Vujačić. Nuk është e lehtë për mua si trajner për 7 për 3 trajner ndryshëm për një farë periudhe, por që unë do të jem gati për këtë. What you doing? This is my job. I doing say I'm is happy. I really is have is really really good teams, perfect guys. I normal and president who is not changing me. Thot, normalisht kjo është puna ime dhe me këtë merrem unë, por jam me të vërtet i lumtur që kam këtë ekip, kam këtë lojtarë dhe jam i lumtur për presidentin që s'm ka ndru. Le të presim që të qëndroj deri në fund. Po me punën që ka bërë deri tani në we hope you stay till the end, but with the work you've put in until now, we think that Niko, si po e përgatit skuadrën në kuadër të kësaj gjysmë finale me Vllaznin, le të themi, ju thatë në fillim që skuadra është gati me përjashtim të Krisit dhe të Grifit, të cilët janë tashmë po vinë ata në 100% të formës së tyre. E keni studuar kundërshtarin, le të themi? Jini gati për këtë përballje realisht? How are you preparing for this game? You said before that you are fully ready, but how are you preparing the game and everything for the semifinal? Of course, not say how I'm doing, but it's ready. I say this is my team. It's really, really, it is good, ready, everything and prayer. This is maximum, is ready. I say this is club ambition and my ambition big for this. Not what I think, this is reality. Normalisht nuk do vi këtu që të them taktikën time, do me thonë se si po përgatitem, por që mund të them që po përgatitem maksimalisht për këtë ndeshë, do me thonë, edhe ambicia ime dhe ambicia gjithë ekipit është e madhe, do me thonë, për të arritur të triumfojmë, do me thonë, dhe të marim gjithë trofet. Data tre shkurt afron me shumë shpejtësi, në ka ngelur vetëm pak ditë, një opinion rreth tifozërisë dursake dhe mesazhi që ju keni për ndeshjen e radhës për ata. The 3rd of February will come fast just in a few days, so what message do you got for the fans of Teuta and for this game? I'm a little surprised. I think this season is much more tifoza for this is everything and match. But maybe this is Termet, how I'm doing, this is little change in here. But I think in say for everything and tifoza who is before, this is new, go and help us. This is on Monday and Tuesday. Why? This is team really is good. Team who is give you an heart and court, a team who is now how and win, play and heart. Me thënë drejtëm, kam ngelur pak i surprizuar këtë vit nga tifozët, sepse kam pritur që të jenë më shumë në shkallët e pallatit sportit, por gjithsesi ndoshta edhe ngjarjet e tërmetit edhe sigurisht kanë ndikuar. Kanë ndikuar edhe për këtë ngjarje, por për këtë fakt, por gjithsesi shpresoj që në ndeshjen e ardhshme dhe i bëj thirrje që të vinë të na ndihmojnë si tifozat e vjetër dhe ato të rinj që janë shtuar, që të na vinë të na ndjekin dhe të na mbështesin në këtë ndeshje, domethënë sepse ky ekip është me të vërtetë ekip i mirë, me çuna që luajnë me zemër dhe luftojnë deri në fund dhe ja vlen që të mbështeten dhe të ndiqen. Kris, edhe nga ju ata presin një mesazh se ju jeni më pranë tifozëve faktikisht, sepse jeni djalë i këtij qyteti, jeni kapiteni kësaj skuadre dhe jeni më pranë me tifozët. Cili është mesazhi për ndeshjen e radhës? Mesazhi im është pasi faktikisht kemi mbritur edhe në fund të këtij emisioni. Mesazhi im është që është e vështirë, domethënë që ndeshja është ditën e hënë, edhe e kuptoj që është një sakrificë për tifozët që të dalin pak më shpejt nga puna dhe të vinë na ndjekin ose të lënë anash punët e tyre personale. Por për ne do të jepte, do të ishte gjithçka, domethënë që të vinin të na ndiqnin dhe të na mbështesin, edhe domethënë kur ngjan tifozat që janë në pallat sporti me korët e tyre që të mbështesin, të jep një shtys tjetër, domethënë të jep këmbë të reja edhe energji të reja, domethënë që ndihmojnë ekipin shumë edhe ndikojnë edhe në rezultat, do më thënë, sepse faktori fush në fundja gjithë kampionatën për atë po luajmë, që ndeshe tona ti luajmë pranë tifozve tanë, dhe kjo e bëndë dhe më të bukur, do më thënë. Në fundit basketbolit për tifozët luat. Basketbolit për tifozët luat, shu që i bëjë thire gjithë dhe që të vinë në mbështesin, edhe
të jenë sa më shumë numër në gjysmë finale që të arrim të kalim të hap me sukses. Krisun, ju falenderoj që ishit me mua në studio, faleminderit juve, faleminderit Niko, faleminderit Miç që ishit me mua. Unë ju uroj më të mirat dhe suksese në ndeshjen e rallës edhe për Kupën e Shqipërisë, por edhe për kampionatin. Ky është emisioni për ditën e sotme, në rrezik do të shihemi sërish prapë, qoftë mbas ndeshjes me Vllaznin apo përgjatë të kampionatit. Shpresoj t'ju kemi sërish në studio. Të nderuar teleshikues, ka ardhur fundi i këtij emisioni të ditës së sotme. Folëm për basketboll, kryesisht për Kupën e Shqipërisë, e cila do të luhet me datë 3, do të luhet dy ndeshjet, pra ndeshja Teuta Vllaznia dhe Goga Basket Tirana, ndërkohë në datë 4 shkurt do të luhet finala se kush do të dalim mes këtyre dy çifteve. Unë ju uroj një natë mirë dhe miru takoshim në emisionet e tjera.